Shpëndarja e kuvendit bëhet me 2/3 të gjithë deputetët. Me 89 vota pro dhe 1 kundër, deputetët e kuvendit të Kosovës i kanë dhënë fund legjislaturës së 6, duke i hapur kështu rrugë mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme. 89, 1 kundër, 2 abstenime. Kuvendi vendosi shpëndarjen e legjislaturës së 6. Seanca për shpëndarjen e kuvendit filloi me fjalën e kryetarit Kadri Veseli, i cili tha se kjo përbërje e legjislativit kishte në vete shumë deputet dembel. Ai më pas hapi debatin duke i dhënë fjalën shefit të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, i cili u shpreh se me shpërndarjen e kuvendit po largohet edhe qeveria e Kosovës, e cila sipas tij njihet për rezultate minimale. Pas fjalimit të Hotit, kryetari i kuvendit ftoi deputetët për votimin e mocionit, çka rezultoi me vendimin për shpërndarjen e parlamentit. Tani pritet që presidenti Hashim Thaçi brenda 10 ditëve të caktoj datën e zgjedhjeve, të cilat sipas kushtetutës duhet të mbahen jo më vonë se 45 ditë pas shpërndarjes. Që nga dorëheqja e Ramush Haradinajt më 19 korrik, partitë politike kanë nisur një fushat ende të pashpallur zgjedhore, ndërkohë që është formuar edhe koalicioni mes AK dhe PSD-s, si dhe kanë nisur bisedimet ndërmjet partive politike për koalicionet të tjera të mundshme.